Hapja e grup kapitullit të parë në negociatat e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian shënon një hap vendimtar të integrimit të vendit. Shqipëria bëhet kështu vendi i tretë në Ballkan që hap negociatat pas Malit të Zi dhe Serbisë, duke lënë pas ndërkohë Maqedoninë e Veriut, Kosovën dhe Bosnjën. 15 tetori, kur orëzoi një proces i cili ka pasur ndalesa të shumta në vitet e fundit dhe bën të mundur fokusimin e vëmendjes në reformat më të rëndësishme që vendi duhet të zbatojë. Por çfarë përfshin këta kapituj? Dhe a ishte vërtet vendi gati për këtë hap? Diskutojmë në vijim teksa mirëpres Romina Kukon, sekretare për marrëdhëniet me jashtë në Partinë Socialiste. Faleminderit që jeni këtu, zonja Kukon. Faleminderit për ftesën. A jemi në rrugë të mbarë sot? Unë mund të them që 15 tetori, siç e përmendët, është një datë, nuk duhet të përdor termin historik se shpesh inflacionojmë këtë term, por është një moment, një stacion shumë i rëndësishëm për sa i përket rrugës së Shqipërisë drejt afrimit me Bashkimin Evropian dhe eventualisht integrimit. Jemi në një rrugë shumë të mirë, përsa ko tani jemi duke negociuar për grup kapitujt dhe nuk jemi duke folur thjesht në teori lidhur me pjesën e negociatave, gjë që në fakt, si që thate, edhe vëndet e rajonit kanë ngelur mbrapa, si partneri që kemi pas në të proces me Qedoni e Veriut, pra ne trokitëm në derë bashkarisht, u hapa jo derë, po tani Shqipëria ka kaluar brënda në oborin e brëndshëm, si me thonë, duke negociuar për kapitujt. Kështu që absolutisht jemi në një rrugë të mbarë dhe një moment shumë vendimtar përse i përket e cërisë e procesit. A mund të ndalemi pak tek fushat që përfshije në këta grup kapituj të parë, cilat janë ato? Tani, grup kapitulli i parë, si pas metodologjisë e rejtë bashkimit e Europian, më përpara ishin kapitujt 23, 24, 23 shë ka të bëjë me pjesën e gjyqësorit, me liritë themelore, ku futet dhe media, kapitulli 24 ka të bëjë me pjesën e drejtësis, lirisë dhe sigurisë, negocioheshin më vete. Pra, vënde si Malizi apo si Serbia, kanë hapur kapitujt individualisht me metodologjinë e rejtë bashkimit Europian, duke kuptuar dhe nevojën e përshpejtimit të procesit. Këto, ato që quhen themeloret, janë përfshirë në grup kapitujt, pra ato që quhen clusters. Dhe grup kapitulli i parë që përbëhet nga themeloret, ka disa kapituj, ku si që thash, kemi gjyqësorin, lirit themelore, pa tjetër liria e medias e shprejes, përkatësia dhe çdo komponent tjetër. Kemi liria, drejtësia dhe siguria që kemi të bëjmë gjithë pjesën e rendit sigurisë publike, situatës, goditjes nga korrupsioni, krimi dhe çdo komponent në reformën e sektorit të sigurisë. Kemi të bëjmë me prokurimet, që është një nga problematikat të cilat Shqipëria për fatë mirë tani edhe në raportin e fundit të Sigmës del si vëndi parë në Balkan përse i përket eficiencës së prokurimeve dhe ulje së korupcionit. Kemi statistikat që janë shumë të rëndësishme pa tjetër duke patur parasysh që Eurostati do të kërkoj që Shqipëria apo vëndet që do aderojnë në BE të keni metodologi të mirë përcaktuar statistikat dhe kemi gjithashtu dhe kontrolin financiar në të cilin i cili përfshin dhe ngërthen gjitha përmëndëm. Pra, janë ato të cilat qëndrojnë në themel të një shteti, të një shteti demokratik dhe ndaj qënë dhe themeloret. E drejt, sikur se përmendi kryeministri, prej kohësh e kërkojmë këtë, këmgullim të jemi në këtë rrugë, do vazhdojmë të apojmë dhe në të ardhmen, por Evropa nuk ka qenë koherente me ne dhe fal Vladimir Putin, do është ta u detyrua të kthej kokën edhe të shoh se kush e do këtë union. Është ky momenti më i duhur për ne, apo thjesht duhet të mbyllim gojën edhe të ecim përpara? Shiko, nuk ka një moment të duhur kur vjen puna për të patur një datë në termat politik me Bashkimin Evropian. Duhet arrim të kuptojmë që procesi politik varet patjetër nga Këshilli Evropian i cili përbëhet nga vendet individuale. Dhe nga njerë, problemet që vendet individuale kanë brënda politikës të tyre të brëndshme, sidomos tani më me çështjen e migracionit, me këtë izolacionizmin që ekziston për shumë vendet e bashkimit evropian, me skepticizmin që vetë vendet e BE-s kanë për bashkimin evropian dhe pakënaqësitë, pa tjetër që një zgjerim i mëtejshëm është një temë shumë nxehtë dhe që politikanët nuk guxojnë t'ja u thonë votuesve të tyre. Por ky është procesi politik. Pra, kuptohet që Ballkani Perëndimor ka kaluar nëpërmjet një kalvari shumë të gjatë dhe besoj që do të vazhdojë ende të kalojë, duke patur parasysh janë 27 shtete që duhet të bien dakord unanimisht. Pastaj kemi procesin teknik që ka të bëjë me shtetformimin, shtetbërjen, forcimin e demokracisë,
ku ne kemi partner dhe interlokutor Komisionin Europian, i cili nuk ndërvaret nga Këshilli Europian në termat politik, por Komisioni ka është, si më thënë, CEO-ja i proceseve të bashkimit Europian, është inxhinieri, kontrollori i të gjitha reformave që një vend bën. Ne kemi thënë në fakt shumë herë, edhe kur u zhgënjyem shumë në vitin 2018, pasi Franca kërkoi një reformim të bashkimit Europian, kur ne nuk morëm ftesën për të hapur negociatat, që pavarësisht se çfarë ndodh, e rëndësishme është që ne duhet të jemi gati. Dhe në radhë të parë, këto reforma që po zhvillohen për të përmbushur kriteret e bashkimit Europian, na shërbejnë ne si vend, sepse rrisim standardin. Nëse kemi një gjyqësor më të fortë, patjetër që kjo i shërben qytetarëve shqiptarë. E nëse kemi një polici më efektive dhe një drejtësi më të madhe i shërben qytetarëve. E nëse kemi një prokurim i cili është larg korrupsionit, patjetër që kjo i shërben ekonomisë shëndetshme. Dhe nëse kemi një kontroll financiar, kjo i shërben patjetër qytetarëve për uljen e informalitetit. Pastaj vazhdojmë me kapitujt e tjerë që ka të bëjë me mjedisin, me bujqësinë dhe çdo komponent tjetër. Po, ato janë për ne, janë një kur e cila na ndihmon që ne të shërohemi dhe të ngrem standardin. Dhe siç e tha edhe kryeministri, në fakt ishte një metaforë shumë e bukur. Ata atyre mund t'i mbushet mendja një moment të hapin derën, e rëndësishme është që ne të jemi aty. Dhe mos vazhdojmë që të themi jo, por juve nuk na thirrët dhe ne nuk jemi gati. Ne bëjmë punën tonë, proceset tona, ndërkohë përmirësojmë vendin, lartësojmë vendin tonë, pastaj ato janë sigurisht diskutime politike që ne shpresojmë. Përmendët në përgjigjen tua një polici më efektive. Pak më herët kisha Shemsi Prenqi në studio, një ish drejtuesi forcave të ndërhyrjes së shpejtë, i cili e cilsoi atë që ndodhi të njëjtë në parlament, jo si të drejtë në sajtë të procesit që kemi nisur. Unë nuk dua të jap komente lidhur me momente të cilat në fakt manipulojnë dhe keq përdorin vëmendjen e qytetarëve, sepse ajo u sqarua më një herë në fakt, edhe ajo që shikoja në për mediat ishte që edhe mediat të cilat nuk kanë ndonjë dëshirë të madhe për të mbështetur tezat e qeverisë në rastin konkret, megjithëse mua më bën habi se policia është e të gjithëve, nuk është një organ që i takon qeverisë, po do arrim edhe aty si të edukohemi në këtë sens. Ishin patjetër të bindura që ajo nuk ishte ndodhur, sepse u sqarua më një herë. Tani un po ju them procedurën standarde, pa dashur të bëj një lloj kështu abrazioni nga larg me zotin Prenqi. Procedura standarde e tubimeve kërkon që policia të mos jetë armatosur, dhe kjo është e prerë dhe e padiskutueshme në çfarë do lloj tubimi që ndos. A, patjetër që kanë mjete të cilat shërbejnë për